Kam penën e mpret, mëndjen e këthjelët, është titulli më i ri i shkrimtarit të njohur dritëro a i cili është promovuar këtë të premte në një mbrëmja artistike mes mishë e kolegësh në mjediset e Universitetit Europian të Tiranës. Prezantimi i këti libri me intervista të përzjedura, e se dhe polemika në 50 vite të shkrimtarit a vjen me rastin e 80 vjetorit të lindjes të ti dhe është shoqëruar me një ekspozit fotografike me momente të shkëputura nga jeta studentore dhe veprim ndër vite të njeri u të letrave shqipe. Libri mbyllet me disa vlerësime që i janë bërë shkrimtarit në shtypin botror nga kritik, shkrimtar të tjerë të njohur, me disa për të cilva i ka pasur dhe miqësi. Vetë shkrimtari i njohur dritoroa goli nuk ishte i pranishëm në këtë promovim për arsye shëndetësore. Për gjatë këtyre tre ditve Akademia e Shkencave të Shqipëris, Ministria e Kulturës dhe Partia Socialiste kanë zhvilluar aktivitetet të ndryshme në ndertë të shkrimtari të mat, duke e uruar dritrojmë për një jetë të gjatë dhe VMC të kryntarisë të ti. Të pranishëm në promovim ishin shkrimtare e studiues të njohur, politikan, miq të agollit, studiues e student të letërsisë.